Sot, zemra tonë në lajë kuqesi, sepse përkujshojnë të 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 lavdishme të historisë tonë. Sot festojmë dy vita të lavdishme, 28 nëntorin e pavarësisë dhe 28 nëntorin e shlirimit kombëtar. Janë ditët e flamurit të lirisë të krenarisë. Dy data, një zemër, një Shqipëri. Sot, zënësit tanë kanë përgatitur një program artistik dhe kulturor me këngë, poesi, valle, recitime dhe dramatizime, që do të na sjellë të kujtesë për kujtimin e gjatë të Shqipërisë, drejt lirisë dhe pavarësisë. Le të shijojmë të bashku të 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 jenë përbukur përmes historisë, kulturë dhe shpirtit tonë shqiptar. Të gjithë bashkë të themi me krenari. Lakuriç dhe I dregosur trupe shpirti sakatosur, se që shem dhe beterën, mercenarën dhe venerën, se që shtyp një abanxin, se që shtrydh në pajdeqin, se që prej, se që pranë, se që shkretua në anë e ma, në thundrën e përdunës, anës gjosës, anës bunës. Qirën di që mi prenosur, sakatosur, qarmatosur, as I gjallë, as I varosur. Pres një shenje, pres një ditë, pres me vjente, pres me ditë, se që tera, se që mbaka, se që qora, se që plaka. Lartë prej vatrës dhe prej punës, anës rinjë, anës tunës. Qa kërdisur, batërdisur, përpëlikur dhe zalisur. Ndëroj, pa fund, pa shpres, anës elbës, anës pres. Dhe një zëve nga lumi, më kuqet në zjo nga gjumi, se mileti përgapitet, se tirani le petitet, se kërcet furtuna, fred gjosta tërqet puna, skuqet sema një ventrini, rilet beo dhe zdeqini, se pas tekjes ndriti jeta dhe kudo që më trumpeta, mreuni dhe tjeruni, korini dhe shtypini, kapunar dhe puntor, që nga shkodra qërë në dorë. Ky I jas, me përgjale më përkritë, me je forcë, me je shpres, anës elbës, anës pres. Se pas dimrit vjen një verë që do të kthehemi një herë. Pra në vatrës, pra në punës, anës vjosës, anës bunës. Aratisur, sërgjynosur, raskapitur dhe katosur, prohoras, me besë e shpres, anës elbës, anës pres. Faleminderit.
Ne nuk luftojmë me armë, por me dije, me kulturë, me dashuri për ateu, sepse liria nuk mjafton vetëm të trashëgohet, duhet ta mbrosh, ta nderosh dhe ta mbash gjallë çdo ditë. Le të jemi ne, zari të armës së drejtë. Roh flamuri kuqezi, roh Shqipëria e lirë. Viti 1990, Shqipëria, pas sheku shëmërie, është gati të shpallë pavarësinë. Në shtetin e Florës, njerëzit presin me zemër që vetë. Nga çdo anë e vendit, janë mbledhur burrat më të diktuar klima për të ngritur flamurin e së drejtë. Ja, do keni spajtë, ai që si më shpresin të fitë. O zot, sa shumë e keni pritur të gjithë. A thua vërtet të ta shojnë flamurin tonë të vajoj? Po, motër, sot është dita që Shqipëria do t'jetë e lirë. Toka jonë do të ketë më në fund emrin e vetë. Bive vija të Shqipërisë, pas shumëzuar se sakrificash, më në fund erdhi dika e shenjtë që të shpallin Shqipëri të lirë e të pavarur, e të ngrihet flamuri ynë, flamuri Skënderbeu, që të valoj krenar në tokën tonë. Roh Shqipëria, roh flamuri kuqezi. Tani duhet të dim si ta mbrojmë Shqipërinë me dije edhe me punë për këtë vend. Kështu, në 23 nëntor, ngrit flamuri i pavarësisë. Një copë mure e kuqe, me shqipojnë e zezë me dy koka, që simbolizoi bashkimin, lirinë dhe krenarinë, e ikoni që nuk u ndërsua punë. Roh flamuri, roh Shqipëria e pavarur. Sa me gëzime e pritën këtë liri të shmuar, që me shekuj të tërë vetëm e kishim e ndërruar. Feston barë Shqiptaria, se në këtë muaj e ri pavarësia, muaj shenjtë të shkundëtor, shumë trima lufton me shpatën dorë. Rikë të shkurra të u plak, la pëlluk të i la për gjak, mirë
së shurtër serët së shkret, do gjista I traktit, ku do në qytet. Mes natës të sonë që o nënë më zgjohë, mirë nëri nënës, flipje, thajo. A I si vdekur në gjumra pastaj, dhe nëna mitë nuk I dansë të saj. Shikona jo traktit dhe në të mitë. Flipi rinënës, se ura së shnjë. A krepi lëviz me gata lëviz, pas perdesh, pas gjamash, e zens në tapis. Në ndër, a I pusë qesh. Një fushë të bukur, një qiell pare. Dhe nëna I ti me të parda paconë, në fushë të sahatit, me dorë frego. Akoma krepi s'ka shuar në një, ndaj nëna se zjon, ndaj akoma po flet. Por bejt pas në fushë të gjua që larë, një krisë më përret, trak. Dhe nëna u shtu si në mirë ati. Sahatit dyrë, se qra për mi dhe, I pytur në tjerë si gjuaj, o nënë, dhe dorën e muri në qimë. Ati trak të s'ka, o nënë, ku je? Pas perdesh, pas gjamash më të rikë ti të re. O nënë! Por nëna nuk është më përqarë. Diku mi trolosi troke trak. Diçka në përmenda të shpetë. U hop drejt nga porta, kuptoj o sferi. Në dorë revolveri në rrugën e shkret, vrapoj njerës tirë kudo në qytet. O nën, ku je? Ja, zbardin di muret sa trakte atje. Vrapon, po nuk duket që kundja jo. Ndaj, dje te këtu. Vrapo shpejt, vrapo! Nga akima përpyrit, në antë një përroj. Pas truve, a ju më shtetje vajtoj. Që biri të flinte I qeter në agim, nes nata për nënën, s'do t'ketë parë. Faleminderit. Mjeka
Shqipëria, me flamur në çdo shtëpi, val vitet krenaria, fuqezi për liri, në vlorë diturun dit flamuri, nga dora e plakut visnik, Ismail Qemali Menderi pari, na shpalli shtet të lirë e mirë. Shqiponja me dy koka, fluturojnë mbi male fusha e det, zemra tona e kushtoj, na bëri popull të vërtet. Flamur, shqiptar, me bes vender, me shqiponjën me një krerë, për të treguar primërinë e të parve, një simbol për krenarinë e shqiptarve. Shqiponja në një copë për hure shpalosur, me gjakun e shqiptarve në kush njërosur. Pas shenjë kushtëtar lavëri, një simbol për pavarësi e liri. Historia e shkruar në flamur vetë më shumë se çdo tru dhe kur. Betejat shqiptarve, gjithë që kanë zhvilluar, shqiptarët predore flamurin se kanë lëshuar. Një shenjë e rezistencës së kombit shqiptar. Një flamur që i shpalli shqiptarët fikrimtar. Ai që na solli liri e pavarësi, ai ndaj të cilit e shpreh krenari. Faleminderit. Amanetit të parve në thëret, lavdia e luftrave për lirinë ndryshon, edhe i paposhtur në balë të sakrificave edhe ne na kërkon. Ai me të nëzakën gjanë, abdel, maskën, cëndan, shtëpin, se ti tërson, të nëzakën në fole, si këndon. Ikin si dalla ndryshe të atëri, shkoj në larë, val, ato të vinë, jetën duan të ndryshoj, pasuri e para kërkojnë, dalu dyshet, kthehen, për të rinë, këthimin, se ti, kanë ata malë dashuri, të malë gjyër në rajtësi,
Thank you.